إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا مرشد له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Allahun e falenderoj, nga I falë dhe ndihmë kërkoj, dëshmoj se nuk I takon adhurimi askujt me drejt përveç Allahut dhe se Muhamedi është rob dhe I dërguar I Tij. Paqja dhe mëshira Allah qofshin mbi të, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë ata që I përcjellin me të mira deri ditën e Kiametit. Me lenin Allahut sot në këtë hutbë do të flas për frikën nga fjala e njerëzve. Frika nga fjala e njerëzve a është e lavdruar apo është e qortuar? Normalisht që frika nga fjalët e njerëzve është një dukuri e cila është përhapur shumë në shoqëri. Dhe si dukuri me te do thot edukohet familja dhe rritet dhe plaket I moshuari. Normalisht që është bërë një shqetësim I madh për shumë nga njerëzit dhe le pasoja edhe negative në jetën e tyre. Dhe ka edhe nga ta që I çon deri në për mëkate dhe në për harame, nga njëherë e nxit njeriu që të bëjë vepra të mira ose t'i largojë një gjë e cila nuk është e ishme. Prandaj edhe shariati I Allahut për kujdeset për ta dhe ka caktuar kriterje dhe norma për sa I përket kësaj çështje. Fjalët e njerëzve lajnë ndikim të çuditshëm në shpirtra. Normalisht që disa nga ato fjalë njeriu e nxisin dhe japin vullnet për jetë, dhe nxisin do të thotë për punë të hajrit dhe punë të mira. Mirpo, ka raste kur ato fjalë bien shkak që njeriu të largohet nga istikamja, do thotë nga qëndrueshmëria në fenë e Allahut azza xhel. Do thotë disa fjalë bien shkak që njeriu të largohet nga feja, të largohet nga e mira dhe të largohet nga rruga e drejtë. Ndonjëherë mund që të ketë dobi që muslimanin të largohej nga ndonjë gjë siç e ceka që është jo e hishme në mesin e shoqërisë ku jeton ose në rrethin ose në tabiatet atyre njerëzve që jeton ose ku banon do thot ai person. Sidoqoftë pejgamberi Allahu azza xhel neve na ka urdhëruar që të largohemi vendeve të dyshimta dhe të largohemi dyshimeve. Shkaku nga të folurit e njerëzve. Pejgamberi Allahu thot me një hadith: "Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma mushtabihat." Pejgamberi Allahu thot s'ka dyshim që halali është I qartë dhe harami është I qartë, kurse në mes tyre ka shumë dyshime. La ya'lamuhunna kathirun min an-nas, që ato nuk I din shumica e njerëzve. Do thotë që duhet dije, do thotë që duhet që njeriu që të mësojë ato. Pejgamberi Allah thot femeni taqa shubat istabra li dinihi wa irdi wa man waqa fi shubat waqa fi al-haram. Ai I cili I largohet këtyre dyshimeve do ta ruajë nderin dhe fenë e tij, kurse ai I cili bie në këto dyshime do të bie në haram. Fjala e pejgamberit Allah që do ta ruajë nderin e tij për qëllim është do thotë që ai person do ta ruajë nderin e tij që njerëzit të mos folin për të. Do thotë që njerëzit nuk do të kenë argument që të folin për të dhe kështu ai do të ruhet nga fjalët e tyre. Pejgamberi Allahu azza xhel një ditë prej ditëve ishte Ramazan dhe ishte në itikaf, ishte 10 që I fundit I Ramazanit, erdhi gruaja e tij Safiyatu binti Huyay, erdhi që ta viziton pejgamberin Allahut në xhami. Pasi që ndeti me të në xhami, pejgamberi Allahut mori që ta përcolli atë, që ta përcjellë do deri tek shtëpia. Kur mrrini te dera e xhamis tu dal, kaluan një dy burra që ishin prej ensarve dhe kur e pan pejgamberin Allahut me një grua, atëre hecën pak më shpejt. Kur e pa pejgamberi Allahut gjendjen e tyre, ju tha atyre: "Ala rislikuma", tha ndaloni mos u ngutni, inneha Safiyatu binti Huyay. Tha se kjo është Safia e vajza e Huyayt. Do thot ja bëri qartë me dije që kjo është gruaja ime, mos ju shkojë mendja ndokon. I than ja Rasulullah. Than subhanallah, I lartësuar qoftë Allah ja Rasulullah. Pejgamberi Allahu tha që shejtani në trupin e njeriu të lëviz sikurse gjaku dhe pata frikë që mos të vijë që u hedhë diçka në zemrat tuaja e pastaj të mendoni diçka për pejgamberin Allahut. Do thotë që kjo ka qenë një rrezik shumë I madh, se shejtani lëvizën në trupin e njeriu sikurse lëvizën do thotë gjaku. E ka mundësi që shejtani të hedhë diçka në mendjen tënde ose në mendjen e atyre në këtë rast, edhe ata të mendojnë që ka ndodhur diçka ose pejgamberi Allahut e kanë pa me një grua të huaj. Kështu pejgamberi Allahut e bëri do thotë që ata mos të folin dhe e largoi do thotë atë dyshimin nga vetja e tij, po ishte dhe I mëshirshëm për ta, sepse po të kishin menduar ata disha keq për pejgamberin Allahut, do të kishin bë kufër. Kjo është ajo do thotë që e cekin dietar që njeriu vendeve dyshimta duhet që t'i largohet me gratë e veta ku shkon dikun.
që njerëzit mos mendojnë që ky person nuk është me gruan e vet, po është do thot me gruan e dikujt tjetër, shkaku që mos mendojnë ashtu dhe njerëzit mos flasin për nderin e tij ose për nderin tan. Pejgamberi Allahu Azza wa Jall nganjëherë nuk vepronte disa gjëra ose i largohej disa gjërave, shkaku që njerëzit mos folin mirë, po ajo në përgjithësi çka ishte frika e tij për Islamin. Për këtë arsye dhe pejgamberi Allahu do thotë largoheshte nga ato. Xhabir ibn Abdullah radiallahu anhu thotë që ishim në një ekspedit me pejgamberin e Allahut Azza wa Jall, mesin e tyre kishte muhaxhir, kishte ensar. Muhaxhir ishin banorët e Mekës, ensart ishin banorët e Medinës. Dhe në atë ditë kishte më shumë muhaxhir që shkuan me pejgamberin e Allahut. Në këtë rast, njëri prej muhaxhirëve ishte që bante shaka shumë, derisa i ra njërit prej ensarve prej pas i ra me dorë apo me këmbë, edhe ky prej ensarve u zemrua tepër dhe filloi do thot që ndikoi ai fanatizmi në zemrat e tyre. Do thot në atë aspekt fanatizmi se unë jam ensar, ne ju e po ju prismi, ju jeni muhaxhir, ju keni ardhur do thot tash këtu te na po ju bëjmë më të mirë, ju tash po talleni me ne. Edhe atëherë çfarë bëri ky? Atëherë tha ja lil ensar, tha o ju ensar, i thiri parin e vet, ai muhaxhiri tha o ju muhaxhir. Do thot filloi që ndikoi fanatizmi në zemrat e tyre për komb, për fis ose për lokalizëm e kështu me radhë. Sidoqoftë, edhe i than pejgamberit Allahu tha ma balu da'wa al-jahiliye, çfarë thirrje është kjo, një thirrje e xhahilietit. Tha pse po veproni tha kështu, pastaj pasi që e treguan rastin pejgamberit Allahu, pejgamberi Allahu tha da'uha fa innaha muntinna, tha braktisat sepse kjo është një shëmtuar, një gjë do thotë isha e keqe. Ulemat thonë, disa thonë që qëllimi është për fanatizmin që e paraqiten ata dy, e disa thonë për atë vepër që e bëri ky prej muhaxhirëve, ja bëri atij prej ensarve. Kryesore do thotë pejgamberi Allah tha lënë këtë. Këtë fjalë ose këtë gjë e dëgjoi Abdullah ibn Ubay ibn Selul, koka hipokritëve. Dhe kur e dëgjoi, tha dhe këtë e pas kanë bë, tha kur të kthehemi than Medinë, tha atëre ata të fortit do t'i dëbojnë ata doptit, qëllimi ishte që ne do ta dëbojmë pejgamberin Allahut prej Medinës. Kur i shkoi lajmi pejgamberit Allahut, Omeri ishte me ta, Omeri tha ja Rasulullah, tha më jep leje, tha shkoj t'ia thyej qafën atij hipokriti. Pejgamberi Allahut i tha leje, tha mos bën tha asgjë që njerëzit mos të folin nesër që Muhamedi po i mbyt shokët e vet. Sepse Abdullah ibn Ubay ka qenë munafik, këtë kanë ditë gjithë. Mirë, po problemi është tek hipokritët Islami paraqitet kurse fshehet kufri. Fshehet do thotë hipokrizia, njerëzit nuk e dinë. E do thotë kur njerëzit nuk e dinë një gjë të tillë, atëherë ata do të mendojnë që kishte për me ndodh ose pejgamberi Allahut kishte për me mbyt shokët e vet, e që njerëzit mos të folin dhe kjo mos bie pengesë që ata të hyjnë në Islam. Pejgamberi Allahut e la një vepër të tillë. Një ditë prej ditëve erdhi një grua me emrin Umu Kepshe edhe kërkoi leje prej pejgamberit Allahut që dalën në ekspedit bashkë me pejgamberin Allahut. I tha pejgamberi Allahut jo. I tha ja Rasulullah, unë i kuroj, i mjekoj të plagosurit edhe ata të cilët janë të sëmur. Pejgamberi Allahut tha ulu, tha sepse nuk dua që njerëzit të folin që Muhamedi po lufton me gra. Do thotë që Muhamedi po del në betejë me gra. Do thotë që mos të japmi shkak hipokritëve që të folin fjalë të cilat janë do thotë të pahishme. Pejgamberi Allahut kështu do thotë i linte ato. Pejgamberi Allahut Azza wa Jall kur urdhëronte dhe kur ndalonte dhe kur i urdhëronte njerëzit dhe i ndalonte njerëzit për kujdeseshte që gjë fillimisht ta zbatojnë familja e tij, ai dhe familja e tij. E do thotë që ata ishin shëmbatyrë dhe donin që ata ta paraqisin shëmbatyrën e tyre. Nuk linte pejgamberi Allahut asnjëherë hapësirë që hipokritët të folin diçka për të dhe për familjen e tij. Kur e kuptoi pejgamberi Allahut për Fatimën që Aliu ja kishte pas dhënë një zinxhir prej ari, atëherë e takoi Fatimën dhe i tha: "Oj Fatime, tha apo gëzohesh ta që njerëzit të folin që e bija e Muhamedit e pas ka vëndu një zinxhir nga zjarmi i xhenemit në dorën e saj ose në trupin e saj." Atëherë Fatimja më njëherë mori zinxhir, shkoi e shiti dhe pastaj pasi që shkoi e shiti, e bleti me të një skllav edhe e liroi. Edhe atëherë kur e kuptoi pejgamberi Allahu tha alhamdulillah alladhi naja Fatimata min an-nar, ta falënderimi ta kanë Allahut që e shpëtoi Fatimën nga zjarri i xhenemit. Disa thon po mirë, tash nesa e dimi lejohet që ari që të mbahet për gra. Disa nga dietar thon që ky hadith që shënon Imam Hakimi dhe Imam Nesaiu thon që është një hadith i dobët. Disa thon që ky hadith është i vërtet, mirë po ka qenë fillim të Islamit, pastaj është abrogu çështja, kanë zbrit argumente tjera, e tash do thotë siç e dimi ndalohet ari për burra kurse lejohet për gra. Frika nga fjalët e njerëzve ka mundësi që qëti lavdruar nga njerë.
Nëse ajo frikë nga fjalët e njerëzve bie shkak që ti të largohesh nga disa gjëra, të cilët janë të pahishme dhe i refuzon shoqëria ku ti jeton. Do thot nuk është tabiat, nuk është adet popullit tënd, shoqërisë tënde. Ajo gjë jo që është haram, sepse po të kishte qenë haram ai patjetër duhet që të largohesh. Ose do thot ajo thjesht nuk përputhet me shijen e përgjithshme të njerëzve. Sikur se shembull tash me dal me pijama. Ndoshta tash është bën modë, se ai moda po ndryshon, përpara me pases me pantolle të grisura ka qenë në çmim, tash është modë. Mirë po shembull do thot me dal njeriu mes me pijama, normalisht që nuk është e mirë. Me or njeri mu fal në xhami me pijama nuk është mirë. Me or njeri mu fal do thot me majica që janë me krashka i thonë tena, normalisht lejohet, nuk ka problem, namazin e ki tamam. Ama do thot në sytë e njerëzve nuk është e mirë. E do thot në kësi raste, nga njerë do thot friga nga fjalët e njerëzve, është e lavdruar do thot edhe çon që ti praktisish disa gjëra që bien kundërshtim me tabiatin, me adetin e njerëzve. Kjo është shkaku që ata mos folin edhe shkaku që mos të përgojojnë edhe të bartin fjalë. Kush largohet nga një çështje e cila është haram, e ndaluar, shkaku i fjalëve të njerëzve, ai nuk do të shpërblet për këtë, sepse veprën e tij nuk e ka braktisur për Allahun, po e ka braktisur për shkak fjalëve të njerëzve. Do thosh shembull, një grua e mbulon avretin e saj, mirë po nuk e mbulon shkaku i respektimit bindjeve të saj. Shkaku do thot në aspektin e respektimit ligjeve të Allahut. Ajo ose ka frikë nga dhuna e burrit, ose ka frikë nga fjalët e njerëzve dhe nga pozita e saj shoqëri. Do thot ajo grua thjesht nuk dëshiron që njerëzit flasin e mos të folin ata, çka bën? Ajo vishet ose mbulon avretin, shembull. Kjo grua nuk do të shpërblet, sepse vepra e saj nuk është për Allahun, po vepra e saj do thot është për shkak njerëzve. E ky person dhe të ngjashmet me të do të humbin shumë. Pejgamberi Allahut azza wa jall thot, Allahu ka thonë, kur robi im dëshiron që ta bëjë një mëkat, mos ja shkruaj atij derisa ta punoje atë mëkat, atë keqe. Nëse ai e punon atë, shkruaj atij vetëm se një. Nëse robi im e praktisat për jetimin, atëre shkruaja atij një të mirë. Nëse robi im dëshiron ta bëjë një të mirë, shkruaja atij një të mirë. Nëse robi im e vepron atë mirë, atëre shkruaja atë mirë 10 derisa ti shumë fishohet atij 700. E ai i cili e bën një ibadet shkaku nga frika e njerëzve, se ka edhe tillë që bëjnë ibadetet që njerëzit mos flasin, nuk ka shkuar haxh deri sot. Mirë po ka pasuri, ta njëtën ka pas pasuri. Po tash është plak e mos t'i thonë njerëzit po shkon haxh, thot ai po shkoj ose njerëzit mos folin. Ose vjen xhami thot se u plaka, thot tash po vin xhami se problem njerëzit mos folin. Ose pozita e familjes tonë mos bien sytë e njerëzve se na kemi qenë fetar, po me ku kemi ndryshu, do ka ndryshu për shkak gjunave, për shkak mosbindjeve tua, mirë po tash njerëzit mos të folin, hajde për shkak fjalëve nesër ne po shkojmë xhami. Ka raste tilla, kemi një raste plot. E do thot në kësi raste, këta njerëzit që i bëjnë veprat për njerëzit, nga frika që mos të folin njerëzit, do thot bëjnë ibadet, i binden Allahut, në haxh, në sadaka, ose namazin e tyre, normalisht që vepra e tyre nuk është për Allahun, edhe nuk të shpërblen për këtë vepër të cilën e kanë vepruar, sepse vepra e tyre është për njerëzit, jo për Allahun. E këta persona që shembull nuk janë fal për Allahun, po janë fal për shkak njerëzve, ditën e Kiametit kur do të binë besimtar sejdë, ditën e Kiametit Allah do t'i demaskoj. Do thot zemrat e tyre do t'u shpalos. Ti ndonjë ka mundsi mund ke mashtru, qetrin e ke mashtru, se na nuk e dimi zemrat, na gjykojmë pas pamjeve të jashme. Mirë po ditën e Kiametit kur do të binë ata në sejdë që i kanë rënë Allahut me sinqeritet ndonjë, e atë ditë nuk ka mundsi për mera, ke për me mbet kështu. Do thot me një vend s'ka mundsi për me lëviz. S'ka, do më për me sejdë, s'ka mundsi me sejdë. Hipokrizia jote, syfasia e jote, shkaku i frikës nga fjalët e njerëzve. E do thot që frika nga fjalët e njerëzve, nëse të pengon diçka që ti ta bësh një të mirë, ose nëse të nxit që detyron që ta bësh një gjuna, atëherë kjo është e qortuar dhe është e ndaluar. E ne kemi sot shumë raste të tilla. Këta njerëz nuk i pasojnë urdhat e Allahut dhe pejgamberit e tij. Këta njerëz e pasojnë ose epshin ose frika tek ta dominon nga kritikat e njerëzve dhe nga fjalët e tyre. Prandaj do thotë të gjitha sheriati i mohon normalisht dhe ai i cili vepron kështu bien ndesh me parimet fetare dhe e pret ndëshkimin e Allahut nëse ai nuk pendohet. Sot kemi radh shumë. Shembull tash verës, pasi që kaloi vera në përdasma. Ne dimë gjithë që dasmat e tona bëhen shumica me haram, pak bëhen me halal. Ato që bëhen me haram, kur ta çon ndonjëri ftesën ty, çka thuhet ti?
Mos me shku, problem. Po folin njerëzit. E mirë. Me shku, po i dhron Allahun. Kujt po je përparësi? A ti e di që ka haram? Ti e di që ka haram, edhe ata që ta kanë çu ftesën e din se kush je ti. Ama thot familje, vlla, motë, hall, nip, mirë, çka më botash? Ta ka mundësi me qenë stabil, me thonë jo, zvi. Unë e kam parim, unë jam musliman. Thot po unë musliman, shiko ti muslimana më i gjunaqar. Muslimana ma ti respektoj ligjet e Allahut. Unë e kam parim, unë nuk vi. Vlla, gjall, kush do që jetë, ka haram nuk shkoj. Mirë po frika nga fjalët e njerëzve i ban shumica që të shkojnë, që nesër mos thojnë se jo filoni erdh ose filoni nuk erdh. E Allah për njerëzit e tij thot fela takhshaw an-nase wakhshawni. Thot mos ju friksoni, mos keni frikë nga njerëzit, thot po keni frikë nga kush? Nga Allah. Nëse e pyet ndonjëri se pse po e rruan mjekrën, thot vallai po e rruaj se problem, thot njerëzit po folin. Po mirë, Allahu ka urdhëruar. Pejgamberi Allahu qartë në hadithet e tij e cek që mjekra nuk lejohet që të rruhet. Nëse e shkurton, s'po folmin për atë çështje. Po foli do të për çështjen me rrujt. Thot zgjatni do të lishoni mjekrën edhe shkurtoni mesazhet. Frika jote që ti nuk e bën një vepër që është i kënaqur Allahu me ta, cila është frika nga fjalët e njerëzve. E Allah subhanahu thot e takhshawnahum fallahu ahqqu an takhshawhu in kuntum mu'minin. Thot thot nga ata keni frikë. Thot Allah e meriton më shumë se ata që t'i friksojeni nëse ju jeni besimtar. Do thot që kjo është çështja që njeriu duhet ta rishikojë pak me veten e tij. Ne gjithë jemi dëshmitar që sot me israf, që e teprojmë na për darsma, ose e teprojmë na për ndërtime e kështu me radhë, a e dini çka është shkaku? Se njerëzit kanë për me folë se ti nuk e jep hakun asoj pasurie që e ke dhe detyrshmërinë që për me dhënë atë pasuri, nuk e jep hakun. Do thot që ti ke shumë e shtyp për shkak se fjalët e njerëzve, a dhe shkat bajune, jo se filoni ka bë darsëm, aja është ma fukarone, pak ma zengin, e shkat baj, hajdu në të baj darsëm, tash, ale më të madhe. E ose ta bëj shpinë, hajde, ale më të madhe. Ose kjerin ta marr, ale më të mirë. E gjitha këto shka janë? Këto janë do të thot israf. E israfja lejohet nuk lejohet. Ti i kënaq njerëzit, i ik fjalëve tyre, mirë po, realisht e zemron Zotin tan. E Allah zot thot, wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Thot, mos e teproni sepse Allah nuk e do ata që teprojnë. Kur ishte Selman el Farisi radhiyallahu anhu, Selman el Farisi shkoi te ai musafir në gosti, edhe kur e shërbeu do thotë gostitjat i dha që e kishte. Nuk e ngarkoi veten me diçka që nuk e kishte. E tha, po mos ta kisha dëgju pejgamberin Allahut ose po mos ta kishte ndalu pejgamberi Allahut që ne ta teprojmë, do thot kisha për me tepru normalisht, sa është musafir, është respekton, nderon, ama nuk do thot që tash unë më shku me mor borxhe për me të marr tije, për me nderu me të fisnikru deri në atë grad. Çfarë tash e kam çata? Unë më shumë smuj. E do thot që nuk ka nevojë që ti tregosh bujar me një gjë që nuk e ke. Ma mirë do thot çata shë e kam, çata shë e ha unë edhe ti e ha, edhe me këtë do thot nuk e tepron. E po të kishte qenë friga nga fjalët e njerëzve dhe kritikat nga fjalët e njerëzve, atëherë do thot kishte për me tepru Selman el Farisi. Ne sot e shohim një numër gjunaçarëve do thot që në përsken ata ka nga ata që pendon dhe kemi dëgjuar për pendimin e tyre. Mirë po, ka nga ata kur pendon kthehen shumë shpejt. Kthehen shumë shpejt, shkaku i kthimit tash do thot publika. Njerëzit që marrat i kanë aplaudu. Ata njerëzi sot më nuk flasin, ata njerëzi sot kritikojnë. E do thot ky person do thot e kërkoi kënaqësinë e tyre, jo kënaqësinë Allah, dhe pa të frikë fjalën e tyre dhe kritikën e tyre. Njerëzit e tillë do thot që zakonisht janë skene dhe kanë emër. Kur kthehen nga gjunau që e kanë bërë, do thot e kanë bërë një gjuna, janë kthi. Pastaj do thot kur e shohin që çështja nuk është mirë, atëherë kur kthehen do thot kjo aludon që pendimi i tyre pikpyetja ka qenë i sinqert apo jo. Se ai i cili e praktikon gjë për Allahun, Allah zogjë do ta forcojë atë. Mirë, po kur njerëzit e lidhin zemrën e tyre me njerëzit, atëherë çështja është e rëndë. Thot pejgamberi Allahu ta zogjë, kush e kërkon kënaqësinë e Allahut duke i hidhruar njerëzit, do ta fitojë kënaqësinë e Allahut dhe Allah do t'i bëjë njerëzit të kënaqur me të. Kush e kërkon kënaqësinë e njerëzve duke i hidhruar Allahun, Allah do të zemrohet me të dhe njerëzit do të zemrohen me të. Një shembull e kemi në më të mirë Ebu Talibin, miqën e pejgamberit Allahut azhajal. Një person që ishte kraj pejgamberit Allahut, ishte person që e dinte mirë kush është pejgamberi Allahut dhe dinte që është besniku mirë, po çfarë pengoi që ta pranoi Islamin? Ajo që e pengoi që ta pranoi Islamin ishte friga nga fjalët e Kurajshit, nga fjalët e arabëve. Kur i than fund pejgamberi Allahut, o miqem, tha thuaj la ilaha illallah, që dëshmoj me këtë fjalë ditën e Kiametit para Allahut,
i tha problem, tha se do të folin kush, do të folin ata. E ka pranu shkaku i frigës, do të folin pastaj më vonë ata arabt, e kështu që të haruaj emrin e tij, e reputacionin e tij, e fitoi xhenemin e Allahut dhe i hiki xhenetit Allahut azza wa jall. Njëjta është edhe çështja e Herakliut me Abu Sufjanin kur e pyeti për pejgamberin e Allahut, e dinte shumë mirë dhe tha ne e kemi prit, po se kemi ditë që do të vije prej te ju, edhe tha po ta kisha taku tash, kam kisha për mja lajten. Mirë po, çfarë e pengoj që ta pranë islamin? Fjalët e njerëzve, kritikat e ministrave që i kishte për rreth, sepse i po do të hikin frikën nga humbja e pushtetit. Edhe ra shkak që ai ta humbe xhenetin e Allahut azza wa jall. E do thot ne duhet që ta dimi qartë, që ai që e praktikon një gjë që e do Allahu azza wa jall për hir të njerëzve dhe e bën një vepër që e zemron Allahun shkaku i frikës nga fjalët e njerëzve, ata nuk do t'ju bëjnë dobi fare atyre, sepse ata nuk do të hyjnë me ty në varr dhe nuk do të vinë me ty në peshore që t'i shtojnë peshorët. Dhe ata nuk do të kapin për dorë që me ty ta kalojnë urën e siratit ditën e kiametit. Prandaj për kujdesu para që të bën dobi, largoju asaj e cila nuk bën dobi, largoju fjalëve të njerëzve të që të pengojnë nga e mira dhe të çojnë në haram, ta fitosh kënaqësinë e Zotit tan. Elus Allahu azza wa jall që ta ban nga ta, wa qulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salli wa sallim ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Ajo që u prezantova mund që themi që ishin 5 lloje për sa i përket frikës nga fjalët e njerëzve. Do thot ato që e ceka do thot ose mund që qenë të lavdruar, shumicën e rasteve mund që qenë do thot të qortuar. Lloji i parë siç e ceka është lloji i cili njihet do thot si lloj vajxhib ose detyrim, ku njeriu do thot i largohet vendeve dyshimta që njerëzit mos dyshojnë që ai e ka bën një vepër dhe për këtë do thot njeriu pastaj do të fole edhe do ta përgojojnë. Në këtë rast njeriu detyrohet që të largohet do thot vendeve dyshimta. Lloji i dytë i frikës nga fjalët e njerëzve është frika e lavdruar që njeriu e bën që të largohet nga ato gjëra që e ceka që bien ndesh me adetin e shoqërisë, me adetin e njerëzve. Mirë po, adeti i njerëzve këtu normalisht përcaktohet me kriteret e shariatit e jo me atë që ne e mendojmë. Lloji i tretë është largimi nga të vepruarit mëkate nga frika që njerëzit do të kritikojnë. E ky person i cili e bën një vepër të tillë, ky person nuk ka problem. Përkundrazi do thot ndoshta edhe merr gjuna, sepse ky nuk e ka bë veprën për Allahun, po e ka bë do thot për dikë tjetër. Veprimi i ibadetit veprimi i bindjeve ose do thot ibadetit më mirë ta themi më shkurt, shkaku që njerëzit do të kritikojnë, do thot siç e ka e fal namazin, shkon hax, jep sadaka, e bën një ibadet që është do thot për Allahun, e bën do thot nga frika e njerëzve, ky person ka rënë syfaci sepse në të nuk ka sinqeritet. Dhe lloji i pestë është lloji do thot i qortuar, ku njeriu e çon që të bie në gjuna dhe në mëkate, shkaku që njerëzit do ta qortojnë dhe do të folin për të, derisa ai më shumë i friksohet do thot njerëzve se sa që i friksohet Allahu azza wa jall. E normalisht do thot ky person i cili e ka një zemër të tillë, ai është ose zemra e tij është e smut, sepse Allahu është më meritori që ne t'ia kemi frikë atij. Fjalët e njerëzve unë siç e theka janë fjalë mirë, po ato do thot nuk bëjnë dobi. Nëse e shef ti do thot që ato fjalë çojnë haram ose të largojnë nga e mira, atëherë mos i dëgjoj ato. Ne duhet ta dimi do thot që nuk ka mundësi që njeriu t'i hiqë fjalët njerëzve kurrë asnjëherë. Njerëzit kanë për me fol, kanë fol, do të folin edhe kanë për me fol. E prandaj do thot vepro mirë, mos u ndal, mos ja ki frik fjalëve të tyre, sepse dije një gjë se kënaqësia e njerëzve është synimi i cili nuk arrit. Kur s'ka mundësi mi kënaq. Çdo herë që i kënaq, ata dhe më shumë kërkojnë. Kënaqësia e njerëzve është synim i cili nuk arrit. Kënaqësia e Allahut është synim i cili arrit. Prandaj shko pas asaj që arrit dhe braktisë atë e cila nuk arrit, sepse fjalët e njerëzve as nuk çojnë xhenet, as nuk çojnë xhenem, as nuk bëjnë pasanik, as nuk varfrojnë. Ka po para që të mëson Allah dhe pejgamberi i tij, bëj atë e cila është më e mira për fen tënde dhe dunjën tënde, edhe hece rrugën tënde dhe mos ja vëndo veshin thjesht ata që folin dhe çfarë folin dhe kritikojnë. Elus Allahu azza wa jall që Allahu na mëshiron dhe elus Allahun që na fen e tij Allahu të na forcon dhe elus Allahun që nga gjunat të na pastron dhe elus Allahun që çdo musliman dhe muslimane të gjatë të vdekur Allahu të mëshiron. Wa qulu qawli hadha wastaghfirullahi li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin wa qimus